Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me magazinën informative 55 minuta. Në prag të takimit të liderëve ballkanik në Berlin, kryeparlamentari Kadri Veseli ka ftuar spektrin politik të Kosovës që t'i unifikojë qëndrimet, kurse kryeministri Haradinaj u shpreh sërish kundër idesë për ndryshimin e kufive. Në intervistën për të përditshme britanike dhe Independent, presidenti Hashim Thaçi shpalos se nuk ka pse t'i frigohet gjykatës speciale. Gjithmonë ka pasur zëra që duan ta denigrojnë Kosovën apo mua personalisht, ka deklaruar mes tjerash Thaçi. Krimet e dhunës seksuale në Kosovë nuk janë përfshirë në raportin e OKB-s, kurse viktima e dhunës seksuale gjatë luftës, Vasfie Krasniqi Gutman, e promovoi sot në Prishtinë shoqatën e saj Drejtësia për të gjithë. Magazina 55 minuta sjell sot bisedën e shkurtër me zonjën Vasfie Krasniqi Gutman. Po saj kemi edhe një bisedë në studio me 3 rotarian suedez që vizituan gjatë këtyre ditëve Kosovën. Qëndroni me ne. Me ftesë të kancelarës gjermane Angela Merkel dhe presidentit të Francës Emmanuel Macron me 29 prill në Berlin do takohen liderët e shteteve të Ballkanit Perëndimor. Në prag të takimit të liderëve ballkanik në Berlin, kryeparlamentari Kadri Veseli ka ftuar spektrin politik të Kosovës që t'i unifikojë qëndrimet, kurse kryeministri Haradinaj u shpreh sërish kundër idesë për ndryshimin e kufive. Para samitit në Berlin që të bëhet më 29 prill, kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka kërkuar unitet politik në Kosovë. Duke folur për dialogun me Serbinë, ai tha se marrëveshja me shtetin serb duhet të përmbyllet sa më shpejt. Këto deklarime kryetari i kuvendit i bëri gjatë përurimit të fushës së re sportive në Kaçanik. Unë besoj se do të bëhemi bashkarisht, pozitë dhe opozitë, mi lajnë natët mes vetvetes, edhe të orientohem drejt për drejt me e përfundu çështjen me Serbinë përfundimtare. Kosova është shteti i pavarur sovran, nuk ka më as dilemë, ne po flasim vetëm për raportet Kosovë-Serbi për drejt bashkimit evropian. Po në çështjen e tarmës Kosovës na as nuk hapëm diskutim për atë çështje. Për dialogun me Serbinë dhe marrëveshjen finale foli edhe kryeministri Ramush Haradinaj. Haradinaj në Lloxhan edhe një herë u shpreh kundër diskutimeve për kufit. Ai u shpreh i bindur se Kosova do të ecë përpara. Nuk do të lejoj munda Kosova as më prek kufit e Kosovës, as toka e Kosovës, as territori i Kosovës, kur shkon as rrugë ka gabim, qof vlla yni, qof tjetër, mesve ju bojmë thirrje, nuk keni alat më të fortë se shqiptarin në Ballkan, që jemi prapë rëndimor, Euroatlantik. Pra do t'i kryejmë punët e Kosovës. Më 29 prill në Berlin është paralajmëruar një takim midis liderëve të Kosovës dhe Serbisë. Sipas raportimeve, ky takim do të udhëhiqet nga kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Francës Emmanuel Macron. E përditshmja britanike dhe Independent, gjatë një interviste me presidentin Hashim Thaçi, përmend se ai ballafaqohet edhe me telashet e tij. Sipas këtij mediumi, prokuroria e gjykatës speciale në Hag po heton krimet e pretenduara të luftës, për cilat përmendën zyrtar të lartë të UÇK-s, përfshir këtu edhe presidentin Thaçi. Dhe Independent shkruan se Thaçi insiston se nuk ka asgjë për t'u friksuar. Si gjithmonë, ne nuk do t'i ikim kësaj, ne do t'i përgjigjemi dhe jam i bindur se do dalim me dignitet dhe integritet, citon gazeta presidentin Thaçi. Unë jam shumë krenar që kam qenë njëri ndër liderët e UÇK-s. Gjithmonë ka pasur zëra që duan ta denigrojnë Kosovën apo mua personalisht, por kjo nuk do të thotë se unë kam ndonjë hezitim për rrugën tonë përpara. Unë besoj në drejtësi dhe nuk duhet të lejojmë historinë të përsëritet, citot këtë thënë për gazetën britanike presidenti Thaçi. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës ka dërguar një reagim te sekretari i përgjithshëm i OKB-s për mos përfshirjen e krimeve të dhunës seksuale në Kosovë në raportin e publikuar nga OKB mbi dhunën seksuale në konflikte. Kjo organizatë jo qeveritare shpreh shqetësimin e thellë për lënien jashtë raportit të OKB-s të krimeve të dhunës seksuale të kryera gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kjo ka qenë buqja moshën 16 vjeçare.
Gjatë prezantimit të shoqatës Drejtësi për të gjithë, e mbijetuara e dhunës seksuale dhe ajo që vitin e kaluar rrëfeu publikisht krimin e dhunimit seksual nga forcat serbe, Vafësie Krasniqi Gudman, ka kërkuar që të mos negociohet me shtetin fqinj pa pas drejtësi për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës. Shumë njerëz japin gjithçka, nuk duhet të harrojmë këto krime. Nuk duhet me ja fal servis, nuk duhet me pas negociata pa përmend këto krime. Nuk s'ka me pas friendship me qasësi Serbia me Kosovën nëse nuk dënohen kriminella që kanë bërë krimet. Na nuk po dojna hakmarrje, po dojna drejtësi. Drejtori i kësaj shoqate Nafi Krasniqi është shprehur i zgënjur me përkrajin nga institucionet e Kosovës. Ai tha se dështimi i drejtësisë për këto krime është gjëja e dytë më e rëndë që i ka ndodhur vendit tonë. Ne i bëjmë thirrje të gjithëve, të bashkohemi dhe të punojmë fort për drejtësi, nga që betejë për drejtësi qenë ka më e rëndë se sa betejat që kemi pas para 20 vite. Organizata Drejtësi për të gjithë, e iniciuar nga 20.000 të dhunuarat seksualisht gjatë luftës, ka për qëllim të hulumtoj, dokumentoj e adresoj të gjitha krimet e luftës së fundit në Kosovë. Përfaqësues të kësaj shoqate thanë se nuk do të ndalen derisa të dënohen të gjithë kriminalet. Besim edhe pak në këtë temë, kolegu ju Ngen Trashiti realizoi një bisedë të shkurtër me të mbjetuarin në dhunës seksuale Vafësie Krasniqi Gudman. Të shohim çfarë deklaroi ajo në këtë intervistë të shkurtër për magazinën 55 minuta. Shoqati organizata, janë organizata, po kjo është pak më ndryshe. Po, kjo është pak më e veçantë se na po bëjmë drejtësi për të gjithë. Nuk është diçka që janë si organizata tjera që merren vetëm me ndihma tjera që ofrojnë, kjo është vetëm për drejtësi. Shpresoj që kemi pas sukses. Po mesazh shiftohet për ministrat që kanë të njoftuar që kanë të ftuar nuk kanë ardhur, kështu që nuk e di sa kena me pas mbrojtjen e shtetit, por unë besoj që kemi ndihmuar viktimave shumë. Ne kemi rastin ton vetë që madrejtësia ka dështuar, edhe e ndi të nevojshme me pas një kësaj lloj organizate që me këqyrë se sa transparent po janë gjykatat, raportet e policive, ku të tjera gjëra tjera, se në rastin ton janë do që më do gabime përmes gjykatave, kështu që besoj që kjo organizat do të është në mjetë që me të ka qëllimin e mirë për me ndihmu viktimave për me marrë drejtësinë e vetë. A mendoni që kam një përkrah? Pa marrë parasysh që ka ndodhur më herët, a mendoni që kemi pas përkrah në institucionet? Shpresoj që po, se tash të marrë në masë jem dalë publikisht, kur neve nuk ka përkrah shteti, kurse kanone publikisht, rasti jonë ka dështu, s'kemi pas përkrah prej kërkujt. Tash me që se dhe avukate ka nësa dione pro bona janë avukat në papages për këto raste, kështu që aja është e hapi mirë. Shpresoj që po, shpresoj që po. Në raportin e fundit të KB-s, Vafësie, nuk është përfshi Kosovë. A keni koment? Nuk kom edhe komentet fortë, na ishte me zonjën Patelëshëm Luksemburg, edhe aja ishte, unë njoftu me zonjën Patel 2-3 herë, edhe din që jena 20.000 veta, edhe kam bisedu me këta që për me na fut në raport, po nuk jemi, unë nuk mboj me ba one shumë për më fut në atë raport, kështu që institucionet tona do me ba ma shumë për me shpuna në atë raport. E që kanë bërë deri tashtë? Shumë pak, jo e deni, po s'kom koment, shumë pak. E cilat janë hapa tjerë që po në përfshim Kosova dhe me ditë edhe tjerë të gjendjen e Kosovës? Hapat e mija? Tonava qoftë shoqatave e Kosovës. Hapat, po të është unë jom vetë dëshmitare krimeve, dhunimeve që kanë ndodhur. Unë kam qenë UN, kam qenë në Luksemburg, ku të dyne jom taku me njërë shumë zjetë në nivellet nalta, që edhe ambasador evropian u çuditshën se si Kosova në Evropë, edhe mos me ditë për prodhonimet që ka pas qenë 20.000 veta. Kështu që duhet me bashkë të organizata se institucionet, duhet me bashkëpunu, e jo se cili për veti me shku te zonja Patele me se të në shqiptarët a që ka qek, duhet me bashkë që për më fut në raport. A më nëshme në spjegu sa është të rëndësishme më konë Kosova e përshime? Është shumë rëndësishme, me ajna 20.000 veta. Është rëndësishme se duhet me ditë krejt bota se dhunimet ka ndodhë në Kosovë, ka ndodhë prej Serbit, është shumë rëndësishme se Bosnia është të tjera përmene në Kosova jo, kurse në gjithë e dim që ka ndodhë. Që ka opret në tarmë? Drejtësin, për neve që në duhet, edhe që ka presët na është drejtësia, edhe pse landa jam në Kosovë ka të shtu,
Unë nuk ndalë në derisa të qoj me Amerikë, nuk me pa marrë parasysh, më regjiku prap do të më ndryshu dhe ligje, për më regjiku prap rasti jam. Si që paralajmëruam, Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës ka dërguar një reagim të sekretari i përgjithshëm i OKB-s për mos përfshirjen e krimeve të dhunës seksuale në Kosovë. Ta ndjekim raportin. Organizata e Kombeve të Bashkuara e ka lënë jashtë Kosovën në raportin e viktimave të dhunës seksuale në luftra. Lidhur me këtë ka reaguar Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës. Pas shqyrtimit të raportit të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s mbi dhunën seksuale në konflikte për lënien e Kosovës jashtë këtij raporti, kjo qendër ka shprehur shqetësimin e saj të thellë. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës, si një organizatë jo qeveritare e cila punon që 2 dekada me të mbjetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës për të lehtësuar traumën e tyre dhe për të avokuar për të drejtat e tyre, shpreh shqetësimin e saj më të thellë për lënien jashtë raportit të situatës së Kosovës sa i përket krimeve të dhunës seksuale, thuhet në reagim. Tutje duke reaguar ndaj mospërfshirjes së Kosovës në këtë raport, Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës thotë se duke marrë parasysh progresin e kohëve të fundit të institucioneve shtetërore të Kosovës në verifikimin dhe dokumentimin e të mbjetuarve të dhunimit, QKRMT beson fuqishëm se përfaqësimi të dhënave në këtë raport sa i përket krimeve të dhunës seksuale në Kosovë do të kontribuonte shumë në një kuptim më të gjerë të situatës së të mbjetuarve në rajon. Një ndikim të veçantë do ta kishte edhe në luftimin e paragjykimeve dhe stigmatizimit që rrethon këtë kategori shoqërore, thuhet tutje në reagim. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës ka qenë e ftuar nga përfaqësuesja speciale e Kombeve të Bashkuara për dhunën seksuale në konflikte me Fondacionin e Iniciativën Nadias në takim konsultativ organizuar nga Programi për të Drejtat e Njeriut në Roosevelt House, Hunter College. Dhe në këtë takim drejtoresha e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës, Feride Rushiti, është ftuar që të ofrojë ekspertizën dhe përvojën e saj 20 vjeçare mbi reparacionet në raport me viktimat të mbjetuarat e dhunës seksuale që nga koha e luftës. Gjithashtu, Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës në janar të vitit 2019 me kërkesë të raportuesit special për promovimin e të vërtetës, drejtësisë, reparacionit dhe garancitë e mospërsëritjes ka dhënë kontributet e saj në pyetësorin mbi programet nacionale të reparacionit. Për mospërfshirjen e Kosovës në raportin e sekretarit të përgjithshëm të OKB-s për krimet të dhunës seksuale në konflikte, Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës pati reaguar edhe vitin e kaluar pas publikimit të raportit. Ekipi magazinës 55 Minuta ka pyetur zyrën për medias të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s në New York pse Kosova nuk është përfshirë në raportin e OKB-s. Këshilli i Sigurimit kërkon nga sekretari i përgjithshëm të raportojë në baza vjetore për situatën lidhur me dhunën seksuale gjatë konflikteve për vendet me interes për Këshillin e Sigurimit, është përgjigjur me email zëdhënësi njëshit të OKB-s Erika Neko. Edhe pse Kosova nuk është përfshirë në raportin vjetor të sekretarit për këtë çështje, OKB ndjek nga afër situatën në Kosovë dhe përshëndet zhvillimet që kanë ndodhur gjatë viteve të fundit për të adresuar dhunën seksuale gjatë konfliktit, përfshirë aktivitetet që udhëhoqi shoqëria civile e Kosovës, ka thënë Kaneko për magazinën 55 Minuta. Prej vitesh, rotarianët e vendeve të ndryshme të botës vizitojnë Kosovën dhe përfshihen në nisma të përbashkëta zhvillimore me rotarianët vendor. Javën që shkoi në Prishtinë dhe Pej qëndruan 3 rotarianë suedez. Kolegja Vljana Berani bashkëbisedoi me 3 rotarianët suedez, ta ndjekim bisedën. Welcome to our studio. Ju keni punuar për KFOR-in dhe për një periudhë të shkurtër edhe për ambasadën e Suedisë këtu në Prishtinë. A mund t'ju lutem që t'na tregoni apo t'na përshkruani përshtypjet tuaja kur keni ardhur për herë të parë në Kosovë dhe tani që keni ardhur, keni parë ndonjë ndryshim? Do you see any difference? Unë për herë të parë kam ardhur në Kosovë në vitin 2001 dhe ajo ishte hera e parë në jetën time që isha këtu. Por tani, krahasuar me atëherë, shoh shumë zhvillime pozitive.
Pra është shumë mirë për të dëgjuar fjalët e tilla. Po, unë kam qenë edhe në vitin 2009 dhe ndryshimet janë shumë pozitive krahasuar me 2009 dhe sot. Ka shumë përparime, sigurisht se ka mundur të bëhet edhe më shumë përparim nëse gjithçka do të shkon të mirë, nëse mund të them mes BE-s, Serbisë dhe Kosovës. Është Kosova një vend i sigurt për të jetuar tani. Nëse krahasoj me Stockholmin në Suedi, do të thoja se unë ndihem më i sigurt këtu në Prishtinë se sa që ndihem në Stockholm. Prandaj po, them se Kosova është një vend i sigurt për të jetuar. Është shumë interesante sepse ju keni qenë më përpara edhe shefi OSBE-s në Sarajevo. Keni ndonjë opinion lidhur me zhvillimet ekonomike në Ballkan? Kur është fjala për Bosnjën, nuk jam edhe aq shumë pozitiv, sepse lëvizjet nacionaliste, partitë politike nacionaliste, ende janë shumë të fuqishme në rajon dhe në Ballkan. Sa i përket Kosovës, shoh shumë zhvillime krahasuar me kohën kur unë isha këtu në vitin 98, sigurisht. Shikoj shumë zhvillime edhe nga viti i kaluar. Mendoj se është shumë e rëndësishme të them se njerëzit që jetojnë këtu kanë shumë vështirësi për të parë zhvillimet që ndodhin. Ju duhet të jeni më larg dhe të ktheheni për të parë, për të vërejtur zhvillimet. Rrugët janë më të mira, pompat benzinës të ndryshme, ka ura të reja, pra situata është përmirësuar. Dua t'ju pyes se pse jeni këtu në Kosovë. Këtë herë, e gjithashtu edhe vitin e kaluar, unë jam pjesë e Rotary Club dhe si Rotary ne punojmë me Rotary Clubet lokale këtu në Kosovë. Dhe vitin e kaluar isha në Pej, ku kishim një projekt me cilin klubi jonë kishte me Pejën. Shikuesit ta nuk janë edhe shumë të familiarizuar me punën e Rotary Club. Sigurisht antarët po, por shikuesit në mënyrë të përgjithshme nuk janë shumë të familiarizuar. Mund na tregoni ju lutem në pika të shkurtra se çfarë janë Rotary Clubet dhe çfarë është puna e tyre? Ndoshta ju, zoti Jacobson. Në Suedi ne kemi 200 Rotary Clube dhe në botë në përgjithësi janë ndoshta me mira Rotary Clube. Dhe qëllimi i Rotary Clubeve është që të shërbej të gjithë njerëzve. Ju duhet të keni një mendje të hapur, një rrjet shumë të mirë, të keni gatishmërinë për të ndihmuar shoqërisë. Is it global? Na tregoni për Rotary Clubin që ju, cilës ju jeni, është globale apo ju keni ndonjë deg të saj këtu në Kosovë? Ne kemi rrjete lokale të Rotary Clubeve këtu në Kosovë, por unë kam qenë disa herë në Kosovë. Ne kemi filluar të krijojmë rrjetin e Rotarive këtu në Kosovë, sepse ato të Kosovës janë rreth 14 cish historik të shkurtër të krijimit të tyre. Të parat janë krijuar vetëm në vitin 2005, e ajo ishte në Pej. Zotri Osland, ndoshta ju mund t'i përgjigjeni kësaj pyetje. Shikoni ndonjë të arritur nga këto klube? Sigurisht. Cilat për shembull? Klubet tona kanë projekte të përbashkëta mes klubeve në Suedi dhe në Kosovë, për shembull. Projektet e mëparshme ishin për ujë të pastër, për çështje të ndryshme sanitare,
Pra ju jeni fokusuar vetëm në rajonin e Pejës, por tani jemi edhe këtu në Prishtinë. Kemi International Rotary Club këtu në Prishtinë, të cilën kemi vizituar këto ditë. Kemi një projekt për ujë të pastër për disa shkolla rreth Prishtinës. Ky ishte një projekt në vitin 2013. Zoti Nilsson, në aspektin financiar, nëse flasim për aspektin financiar, sa janë të mëdha këto projekte? Si mblidhen këto para dhe si funksionon kjo? Sistemi i rotarive është që klubet vendosin para të tyre, gjithçka bazohet në vullnetar. Klubet vendosin se ky është një projekt me cilin mund të punoj me një klub në të themi në Kosovë. Këto dy klube vendosin ca para së bashku dhe aplikojnë për para të tjera nga distriktet. Pra ju në një forme bëni thirrje ose njoftoni për mbështetje. Është rrjeti që, siç u përmend, lidhjet njerëzore mes si dhe klubeve. A mundeni ju, zoti Jacobson, të na tregoni çfarë rezultatesh konkrete kanë arritur Rotary klubet, cilat janë përfitimet e këtyne rotarive, siç mund të jetë ai në Pej për shembull. Rotary Club në Pej ka financuar dhe ka rekonstruktuar toaletet e reja të shumë shkollave, ka pajisur me mjetet të ndryshme sanitare dhe të themi se në mënyrë të përgjithshme ka renovuar aspektin sanitar të shkollave. Bëhet fjalë për shkolla në qytet të Pejës, në qytet, por edhe në rrethinën e Pejës. Edhe në Klin, për shembull, një shkollë tjetër, ishin në 3 shkolla tjera në Pejë dhe rreth Pejës. A do të thotë kjo që ju jeni më të fokusuar në sistemin e edukimit, apo keni edhe projekte të tjera? Jo, nuk kemi vetëm në këtë sistem. Sigurisht kjo është vetëm një fushë, por uji i pastër, çështjet e ndryshme sanitare janë edhe çështje tjetër. Një program tjetër të cilin e kemi është edhe mbështetja me bursa për nxënëse të cilat janë në shkolla fillore mes 14 dhe 16 vjeç. Ato do të kenë para për të studiuar në shkollë fillore. Kemi 200 vajza të cilat do të kenë bursa. Këto vajza do të arsimon këtu në Pej. Po, ato do të arsimon këtu. Edhe diçka tjetër që dua të them tani është që ka të bëjë me lidhur me mjedisin, sepse kjo është çështja e vetme për cilën mund të them se nuk është përmirësuar, e kjo ka të bëjë me çështjen e mjedisit, sepse kompanitë ndryshme elektronike mund të jenë më të mira, mund të shikoni mbetjet të ndryshme plastike, do të mund të bëhej ndryshe, do të mund të hiqeshin, kjo mund të bëhej më mirë. Nëse flasim për planet afat mesme, mirë këtë vetë ju planifikoni që të mbështesni 200 vajza me bursë, por keni diçka tjetër në mendje? Ju ofroni vetëm para, apo ofroni edhe trajnime, pajisje të ndryshme, apo bëni ndonjë shkëmbim të rinjve? Shkëmbimi i të rinjve është gjithashtu një nga shtyllat me të cilat Rotary Club mbështetet. Mund të përmend edhe një çështje tjetër. Në vitin 2013 ne kemi pasur një ekip të handballit nga Gjilani në Suedi për të luajtur në një turne, dhe në vitin 2016 ishin 17 basketbollistë nga Ferizaj të cilët kanë luajtur në Suedi. Ne kemi paguar udhëtimin dhe të gjitha çështjet e tjera
logjistike. Pra ju në një farë forme investoni edhe në miqësi mes njerëzve. Po dhe shkëmbimet e ndryshme, edhe pse në atë kohë nuk ishte vajza në ekip. Koha jonë për këtë bisedë mbaroj, faleminderit shumë që i shqetësonte me ne dhe shpresoj që vitin e ardhshëm t'ju kemi sërish. Patjetër. Në ditën e publikimit të raportit organizatës botërore të shëndetësisë, Maqedonia e Veriut ka shpallur epideminë e frutit në gjithë territorin e vendit, nga frika se rastet edhe ashtu të shumta do të mund të shtrihen edhe më tej. Korrespondenti ynë Besnik Iseni na sjell vëllësi. Maqedonia e Veriut shpalli epidemi të frutit në tërë vendin. Komisioni për sëmundje ngjitse një vendim të këtillë e mori pas rritjes së numrit të prekurve nga fruti. Në 20 qytete të vendit janë regjistruar 961 raste. Numri më i madh i të prekurve nga fruti janë fëmijë të moshës 9-6 vjeç. Për këtë shkak edhe të gjitha masat janë dedikuar ndaj tyre. Gjithsesi se kemi numër edhe të fëmijëve të pavaksinuar, të cilat janë të moshës shkollore, megjithatë numri i tyre është më i vogël. Komisioni solli vendim që të rritet edhe mosha e vaksinimit. Për momentin janë 70 të hospitalizuar, prej të cilëve 7 fëmijë janë në gjendje kritike dhe me komplikime të rënda shëndetësore. Për momentin kemi më shumë se 70 fëmijë të cilët janë të hospitalizuar, 55 prej tyre janë në klinikën infektive, 15 në klinikën e pediatrisë, prej tyre më shumë se 7 janë në gjendje të rëndë, megjithatë janë të hospitalizuar si pasojë e komplikimeve nga fruthi. Me shpalljen e epidemisë së frutit ndalohet vizita e të sëmurve në për të gjitha spitalet e vendit, shkuarja në çerdhe e të gjithë fëmijëve të pavaksinuar, të gjithë të punësuarit shëndetësor obligohen që të marrin dozat e vaksinës kundër frutit. Rreth 20.000 persone janë vaksinuar që nga paraqitja e epidemisë, kurse 3 fëmijë kanë humbur jetën si pasojë e komplikimeve të shkaktuara nga fruti. E në Kosovë nuk ka epidemi të frutit. Kështu ka bërë të ditur sot Instituti Kombëtar për Shëndetësi Publike përmes një komunikate për media. Sipas këtij instituti, Kosova radhitet në mesin e vendeve me përqindjen më të lartë të vaksinimit. Kosova radhitet në mesin e vendeve me përqindje të lartë të vaksinimit. Sipas statistikave zyrtare, rreth 95% e fëmijëve janë vaksinuar, thuhet në njoftimin e Institutit për Shëndetin Publik të Kosovës. Me këtë rast, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike në Kosovë ka ftuar prindërit cilët për shkaqe të ndryshme nuk i kanë vaksinuar fëmijët e tyre kundër frutit, por edhe kundër sëmundjeve të tjera, të lajmërohen në qendrat e mjekësisë familjare për të mbrojtur shëndetin e fëmijëve të tyre. Gjendjen e mirë të Kosovës në aspektin e vaksinimit e ka komentuar përmes rrjetit social Twitter edhe Murat Sain, përfaqësuesi i UNICEF-it në Kosovë. Ai ka thënë se vaksinimi është jetik për arritjen e qëllimeve për një zhvillim të qëndrueshëm. Janë bërë 20 vjet që nga vrasja e 16 martirëve në lagjen 3 të komunës së Skënderajt nga forcat paraushtarake policore serbe. Por dhimbja e familjarëve të tyre ende është e freskët. Kaluan 20 vjet që nga vrasja e 16 martirëve në lagjen 3 të komunës së Skënderajt nga forcat paraushtarake e policore serbe. Por dhimbja humbjes së të dashurve të tyre ende është e madhe, thot Fatos Bekaj, i cili vjen në çdo përvjetor për t'i kujtuar 3 familjarët e tij të vrarë. Gjatë luftës na kanë vrarë kopëtove serb, miqen Maksutin, babër Mujin, gruan e Agjit, Razën. Mërzia është e madhe për neve. Kujtimet e asaj ngjarjeje i kanë të freskëta edhe familjarët e tjerë, të cilët ishin edhe dëshmitarë të asaj kohe kur ishin kryer vrasjet për të cilat kërkojnë ende drejtësi. Këto babë, këto vëlla, me kanë vrarë në arsim. I kanë qitë në bërë, i kanë vrarë. Na jena me i të mrena në shpi, na kanë thonë mos dini për joshna. Me 16 prill të në lagjen tonë ka ndodhur një masakër shumë e madhe. Ne kemi qenë prezent atë ditë. Kanë ardhur në shtëpi, i kanë marrë edhe i kanë vrarë.
në familjen time kanë qenë tre antarë, gjyshi, baba edhe daja. Madje një prej dëshmitarëve thotë se i njeh mjaft mirë atë që ka kryer këtë krim, për të cilin shprehti gatshëm edhe të dëshmojë. Serb ka qenë, edhe i mundu që atër kërkon mikë me padit, nën mik me argumente, me fotografi, me krejt, se ka morë kush parasysh, e kumë parasysh polici tonë, ka deklarate, nështë deklarata, edhe atë që ka morë kush parasysh, kështu që unë jam i gatshëm me dëshmu edhe e di personin individin kush i ka mytë. Në këtë përvjetor, homazhe pranë lapitarit të 16 dëshmoreve dhe martireve bëri edhe kryetari i kësaj komune, Bekim Jashari. Ai tregoi se sa është duke u bërë për familjarët e të rënëve. Tanë të drejtën shumë pak. Përgjësijeve të komunën tonë për nivel venit shumë pak. Urojmë që të kemi ditë më të mira. 16 dëshmore të martire të rënë ishin të rinj, pleq e në mesin e tyre edhe një grua. Po sot janë bërë 20 vjetë nga rënja heroike Shkëllzen Haradinaj dhe bashk luftetarve të tij. Shkëllzeni Hasimi Fatmir Eluani me 16 prill të 99-ës ranë në mbrojtje të mira civilëve të parmatosur në malet e Maznikut në njërën nga betejat më të lavdishme të UÇK-s. Në 20 vjetorin e rënjes së herojt Shkëllzen Haradinaj dhe bashkluftetarëve të tij, kryeministri Haradinaj tha se Shkëllzeni Fatmiri Hasimi Eluani ranë në misionin më të shenjtë atë të shpëtimit të mira civilëve të pambrojtur. Kjo është një mesazh pra i kësaj betejë ditë të sotme, dhe më të zot, luftat më të zot që kalun bini dhe lufte intensive nga 24 marshi, mos flasim për periudhën përpara. 24 marsh 98, 24 marsh 99, kur panal, kur palshu, vend betejë, nuk jenë vrarë atje. Po jenë vrarë se nuk kanë pas shkojnë, detyru me dalë pa pozicion lufte, me dalë përballë forcave serbe, mos me leju me mrite civil shqiptar. Kjo është një e vërtet e historisë tonë, lavdishme të UÇK-s që i bën shqiptar vërtet mu krenuhe. Nuk është e vetmja, fatmirësisht kemi plot betejë, plot ngjarje të një lavdije të tillë, por kjo është e vërtetë. Ibrahim Selmanaj ende ka të freskët kujtimin për betejën e lavdishme në malet e Maznikut, ditën kur u përjetësuan në altarin e lirisë heroi i kombit Shkëllzen Haradinaj dhe bashkluftetarët e tij Hasim Halilaj dhe Fatmir Eluan Nimanaj. Sot janë bërë 20 vjet, por në fakt duket sikur ka ndodhur sot ose si ka ndodhur dje. Paraprakisht ne kemi bërë partin e transportin e plagosurve prej të shkoje për në Istog. Edhe një pjesë e ushtarëve të tjerë kanë vazhdu prej Stogut për në Shqipëni, që jenë mesën e tjerëve ku në Ismet Ameti i plagum, por shumë plagum. Po sakrifica e tyne dhe akti i ramjes është nështë për ngjarjeve më të veçanta dhe më heroike që ka mujtë me ndodhë në luftën e ushtrisë kombëtare të Kosovës. Thonë drejt, me gjitha këto fatkeqësi që në kanë ndodhur dhe me gjitha këto humbje, unë edhe shokët e mim ndajmë veten si të privilegjuar që kemi jetuar kohën e Shkëllzenit e të Fatmirit e Eluanit. Pa i përtrinjen aty përsëritën që ato mendoj se krejt është çaja ngjarjet e atëhershit, krenor për ta, për Eluanin e për agimin e për këta që kem pas në lufte krejt. Shkëllzeni Hasimi Fatmiri Eluani me 16 prill 1999 ranë në mbrojtje të mira civilëve të paramatosur në malet e Maznikut në njërin ndër betejat më të lavdishme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Po atë ditë në Koshare ra heroikisht edhe dëshmori i kombit Fadil Maloku. E duke u kthyer 20 vjet pas, kujtojmë egzodin masiv të shqiptarëve drejt Kuksit. Edhe sot, simbolikisht, qytetarë të shumtë marshuan drejt këtij qyteti shqiptar për të mos se harruar kohën kur agresori serb deshi të shtynte shqiptarët drejt spastrimit etnik. Eksodi 99-ës u nis në drejtim të pikës kufitare Kosovë-Shqipëri për të përkujtuar prillin e 20 viteve më parë, ku terrori serb i detyroi të lëshojnë shtëpitë e tyre, duke lënë pas vetes familjar të vrarë e masakruar e shtëpi të djegura. Sot gjithçka ka ndryshuar. Kolonës së gjatë i prini jo vetëm flamuri kombëtar, por edhe ai i shtetit të Kosovës. Dikur këta njerëz u nisën pa adresë, ndërsa sot, në kujtim të atyre ditëve të vështira, dolën t'i presin ish kryeministri Pandeli Majko, udhëheqës të Bashkive të Veriut të Shqipërisë dhe shumë qytetarë. Shembulli 20 viteve më parë do të mbetet një nga ato simbole, e cila i bashkon shqiptarët, pa dallim feje, krajine e ideje, pa kufi midis
Shqipërisë dhe Kosovës, sepse në ditë të vështira ne nuk jemi të ndarë, ne jemi një. E Kuksi ndihet prap i nderuar pas 20 vitesh. Ti bashkojmë forcat që të rrisim mirëqenien e qytetarëve, këtej andej kufirit, tha kryebashkiaku Bashkim Shehu. Ja ku është Prizreni, ja ku është Kuksi, ja ku është Hasi, ja ku është Tropoja, ja ku është Gjakova, dhe ne vetëm me njëri tjetrin duhet të bashkëpunojmë që të sjellim mirëqenien për qytetarët tanë. Kryetari Mitrovicës, nga ku edhe u nis ky karvan, gëzon e vallëzon me qytetarët e shumt, i falenderohet gjithmonë mikpritjes kuksiane. Dhe kemi ardhur këtu, kemi gjetë shtëpinë tonë dhe jemi ardhur të respektojmë, të nderojmë, të falenderojmë shumë. E Ali Ismaili e Shazi e Kuqi tek e shikojnë këtë atmosferë, kujtojnë ditët e vështira. Para 20 vite jemi kohë këtu. E tash na takon më ardh për çdo vit. Si të priti Kuksi sot? Qysh ma mirë, ma i kënaqur se sot. Unë nuk më ko jetë amë. Na kemi shku në Elbasan, jemi shumë falenderus për ata familje që na kanë ndihmuar neve, edhe kur nuk duhet me ja harru popullit shqiptar. Qyteti i vogël Veri Lindor u vu në ballë të përballimit të një krize me përmasa ndërkombëtare, teksa hapi dyert për 75.000 persona, që në atë kohë ishin 3 fishi i popullsisë së asaj zone. Zjarfikësit përkundër vështërsive kanë arritur që ta shpëtojnë strukturën ngurore të katedrales Notre Dame në Paris. Vendin e ngjarjes e ka vizituar presidenti Emmanuel Macron, i cili ka premtuar rindërtimin e saj, e tashmë ka nisur të jepën edhe donacionet e para. Zjarfikësit në Paris kanë arritur ta shpëtojnë strukturën nga guri të katedrales së famshme 850 vjeçare Notre Dame, e cila dje u përfshi nga flakët. Janë shpëtuar edhe të 2 kullat e katedrales, por zjarrit nuk ka mundur t'i shpëtoj kulmi dhe maja piramidale e katedrales, apo ajo që njihet si spire. Zjarri është deklaruar të jetë nën kontroll 9 orë pas shpërthimit. Ende nuk dihen shkaqet e shpërthimit të zjarrit, por zyrtarët kanë thënë se mund të ketë lidhje me punët rreth rinovimit të katedrales, të cilat kanë qenë duke u kryer. Nga zyreja e prokurorit të Parisit thonë se për momentin rasti po trajtohet si aksident. Në përpjekjet e vënies së zjarrit nën kontroll është lënduar një zjarfikës, ka thënë një komandant i zjarfikësve. Presidenti i Francës, Emmanuel Macron, i cili dje vizitoi vendin e ngjarjes, është zotuar për rindërtimin e katedrales. Macron është zotuar për nisjen e themelimit të një fondi ndërkombëtar për rindërtimin e saj. Tashmë janë premtuar edhe donacionet e para për rindërtimin e katedrales. Miliarderi francez François-Henri Pinault i ka premtuar 100 milion euro për rindërtimin e katedrales, ka njoftuar Agjencia e Lajmeve AFP. Zjarri në katedrale kishte shpërthyer rreth orës 18:30 dhe shumë shpejt ka përfshirë kulmin e katedrales, duke shkatëruar dritaret e zbukuruara dhe pjesën drunore, para se të digjej dhe të binte edhe maja piramidale. Të nderuar shikues, kaq kishim për sonte. Në emër të ekipit të emisionit 55 minuta, ju dëshiroj një natë të mirë.